Unë s'i kam krejt Kosovari nadi. Unë kam disa rëpqima të Kosovës, se është një kari në beth, edhe morim, alo, milicia, po, është një bre që tu, i Shqipnis, është hajn, më duket po do me vjedh, apo shet drog, nuk e di, valloj, po halë arreston një që ta fut një burg, sa është i Shqipnis, po, një burg, asi se nuk du, edhe fut një burg, nuk du, asi pare, po, hajde arrestonja, e kini që aty më cep, po rrit, nuk e di çka po ban, a është hajn, apo shet drog, nuk po e di, po, hajde arrestonja, hajde more kap një hojnin, fut një more se të Shqipnis janë hojna, po, hajde more, janë rrëse keqe more, ne jena rrëse mirë, ne ne shtina karin bëth, po, shtina karin bëth, edhe po kam qef po këqyri, po qëtash edhe një rrugë dy punë, edhe pa dënë që shta milici, edhe po këqyri për në i karë, mos po vjen në i karë, oh, ah, ta shtina karin bëth.